Edhe futen në lokal, duhet të ndihen që këta hyn, ndihen sepse kanë hedhur një 3 litra parfum. Parfum. Po, e kanë si Ah, për parfum, të lutem. Shkojnë te ajo shitja dhe i thojnë, "Ma gjej çik parfumin më të shtrenjtë që ka Mirin. këtu. Më të mirë, më shtrenjtë." Ajo i thot, Ai që të çan hundët. Ai që do e vjen era lek kur kalon. Bakarat ruzhi? Bakarat ruzhi gjithmonë. Etapa, Oh, bo, bo. bakarat ruzhi era. Dhe i thot ajo, "Është unisex." S'di unë atë unisex, thjesht kush është më i shtrenjti. Shumë bukur, shkon, pastaj do të rrofsh, e provon atë, sprucohet dhe e mirë, edhe shkon i thot asaj dhe parfume me mbushje, i thot, "Si e mirë, si kalove?" Më nuhati erë, se ndoshta dhe ka harru emrin të rrugës. E, ua, mos është bakarat ruzh? Po, bjerë ja 10 si këto, se ti kem Është edhe ca për makinë. Ja, edhe dhe makinës dhe Justifikimi është që këtë e mbaj për makinë, jo se nuk e kam origjinalin, thjesht e mbaj për makinë. Unë jam Megli dhe çfarë po bëni nëse nuk keni bërë akoma subscribe në Andale AL dhe të qeshni me ne, se fundja për ju e bëjmë, a kupton? Kemi edhe punë tjera.